Sëmundja gungore e lëkurës që paraqitet tek gjedhët, apo dermatoza nodulare e gjedhit, po përhapet me shpejtësi edhe në zonat përreth Elbasanit. Janë 102 kokë gjedh, të zgjesuar dhe mbi 506 gjedhë të infektuara nga kjo lloj sëmundje. Problemi më i madh sot për të gjithë fermerët e qarkut është mungesa e vaksinave. Shumë familje kanë humbur lopët si pasojë e kësaj sëmundje, duke dëmtuar shumë dhe ekonominë e tyre familjare dhe shkak si pas tyre është mos vaksinimi nga ana e shtetit. Ata thonë se tani që kanë humbur pasurimet më të madhe që kanë, presin kompensim nga shteti. Lopa ime u prek me këtë sëmundje me datë 21 këti muaj që kaloi. Tashi morë veterinerin, ba mjekimet. Mjekimet janë gjithë kuriston për të paguar neve. Edhe boksin të mërë parë nuk e basi i boksin, këtë banë për para sëmundjes. Dëmë shpërbim, nuk i marë si gja, i ba fotot, gjithë e banë në fotot në telefonit, kam edhe telefon në alasot. Drejtoria e bujqësis në përmjet përgjejsit të shërbimit veterinar në qark, konfirmon për hapjen e sëmundjes dhe në zonat fushore të Elbasanit. Si pas Fatmir Ozunit, janë shpëndar një sasje madhe vaksinash, por aktualisht ka një mungesë dhe po bëhen përpjekjet që vaksinat të sillen sa më shpejt. Sot rezultojnë të prekura 506 krejer në gjithë qarkun dhe nga këto janë të dëmtura të ngordhura 102 krejer, për të cilat janë ndjekur procedurat ligjore si pas vendimit Këshillit Ministra numër 408, është bërë groposja e tyre konform ligjeve dhe rregullave. Situata ka qenë tepër emergjente dhe për fat keq kjo situatë akoma vazhdon, kryesisht në zonat fushore si që janë në zonat e Elbasanit. Aktualisht sëmundja po përhapet me shpejtësi në zonën e Dumresë dhe Sulovës. Fermerët kërkojnë vaksinat, ndërkohë drejtoria e bujqësisë aktualisht ka identifikuar 506 krer me këtë sëmundje. Përveç kafshëve të llojit gjedh, kjo sëmundje nuk e prek njeriu dhe si e tillë nuk paraqet rrezik për shëndetin human.